Ja shivan on në du timi që ati kjerës atje. Qaz? Po, po, veç fal. A di ti sa pasusha për shkepsin qitorve Beograd? Veç pak vedre. Qka jetë të thonë bre? Pasusha të pjepshin qitorve si olve. Ti a gazetave ka besena? Qështu për shkru të ashtu e zdi? Pa gjeja se kërë të rajna, s'pi sheha. Hej. Hej, një e bedre fosë një la Ramadoni që ja të thonë. Për cili shqiptar për shkën sëtë Interesant, për ty këtë rënë Shmitis Beogradi për merë A ma që aqinë onë në lajlje Më falë bedre Ramadan Cili shqiptar me merë në kry për qëhet Edhe për shkën mitis Beogradi Unë e për veti së shkoj kur E pra ne që jëmë konën deri në lqenë A mon Beograd Shmë që akoj në onë mbre Deri dje kena luftu me taj Për shkën për të rozë në onë ngujtash Iha Ha bedre Kush Pa lidhre a lajlje Hajde që të rrujur Qka? Lidhra Allah i zi Qfar lidhje bre? Qfar zaroni? Ate bedri Pisa Venir, uj venir, ku venira? Venir Shko blena një me shavini ku akullë dhe më sara të gotë atë plastikës Dhe ta shku në amën temin edhe më smi që hunë që ashtë Ma gare, zdi më sirve Hej, venir E mura pasoshin Isak, pasoshën e mura s'po muj me besu Po, që su gëtë dhe merë E ku morë qa që letë Ku më prit në renë, ku është besër nuk po të shirke Hyqë, kur farë problemi? Hyqë, hyqë, kur farë problemi? Kesh edhe me një farë të zoki tem se Aja dike sërbishtën ma mirë se unë më një mëj ke qashtë Edhe kjus me të zotit Fënd që ti mui, du me shku të rinë Austri se e kam edhe punën e garantume Gjazim, ku mërja? Qop ja mërë mërë n Du me shku në Bugari, se e në të pri dhe Bugorma du mu kënao që pak Po shazutin, së për nuj në një qënë vjet E ku më njës du mi apështjel pak se pa du mu kënao që Se me shku vet një e një më tem Po më duhet që edhe dy për këni qëtë Isak, këtë gjata ka kajtë edhe ty gjithë valojnë O, pa shazutin, ku mu kënao që krejtë Me të s'pëm pritët me shku Se prej që ju më konë së të dhebë mo kërë duke më shkuë Du me qu krejt në lerë Pa që shkam bërë nëherë duhet edhe vet me shku Vështë e morë vet kruja e me kumëria Ka mu ma qinë unën e nënë dhe Ja ku më qinë unën dërë Kumëri Po mirë për tre shëshiri Falem tërës Asë dullës të në pazara Jena mitë pa tërëhorë që në shpi A i kipër në me? Po Kute është i me shku pa mu? Pa tyja Kërkon shka jo i zemër Nga që pa tëmë Shka është i atje pa mu? Gof që ke këmëri janë qëllë Smit jeti ma këmë i të lonë Edhe këzonën e vëgëla Mo vesh ato Allah ili më s'ma lejetim Edhe a i gari ke gjithë për bua Që ke pjogin për masë është i kasonë të tërmëkosit Ka orbe dhe ndalë në zemjen Pse a ka në zeja ta muta në hera? A në shpilin e ndurën edhe Gjmëntoj e radiatorat Edhe këthej jo ta muta Po, pësa po dojnë mi bleja? Hajtë që i këthej A, mërën vërë që po të them Po, po, mërën vërë që Hej, mus më bëtë qëto nërvaz ti Kur të thena pe austrisu në kejtë këto pun i kry Ti rre e qirë Qa ku i ki, në kason ti E, më rru vesh me ta Zadrigoshi Falni, ja ku i keni faturat e forqit Ja këto Hadini nesë në ratit Dite një mirë Tu në unën për borë që i këka